Familjarët e të dënuarve kosovar në grupin e Kumanovës i janë drejtuar ambasadës së Maqedonisë në Prishtinë si shenjë revolte për dënime që shteti Maqedon ja ka dhënë të përfshirve në rastin e lagjes së trimave në Kumanovë, por ata u ndeshën në njësi të policisë së Kosovës, që nuk i kanë lejuar ata të arrinë deri tek ndërtesa ambasadës. Kjo i kthej protestuesit në shesh tek ndërtesa e qeverisë së Kosovës për të kërkuar nga institucionet e vendit që të reagojnë ndaj këtij vendimi të organeve gjyqësore të Maqedonisë. Ata doli për t'i takuar kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. Jemi shoku. Unë kërkoj për te si kryeministër se unë e di kush je ti dhe jam shumë krenare se 3 vjet kryeministër në për çdo ditë. Kemi kërkuar me bisedu. Me bisedu dhe kur kush ti ka pranuar motrën teme, se unë s'kom tentu me shku se pak jo ma gjak më zetë, ma temperamente, s'pu mu me duru mu. Edhe ka shku motra, po deri sot, kur kush kur farë përgjigje, asë si kanë pranuar me bisedu. Por kreu i qeverisë u ka kërkuar atyre që të krijohet një grup i përfaqësuesve që do të shkojnë në takim të kryeministrit dhe të shtrojnë të gjitha kërkesat e tyre. Po, unë ju presh kur ta vlerësoni kanja për familje, për ata që janë mbrenë, kur ta vlerësoni ju presh në zyrë, mua më bëhet edhe më konkret. Unë kam dëshirë këtë edhe me i fol këtë çka i vlerësojmë bashkë. Është një farë shprehje që populli thotë ka herë që ka dënuar Zoti, njëri ka dënuar, nuk dihet ç'është vija funi. Në këtë protest kanë qenë pjesëmarrës edhe deputet të lëvizjes vetëvendosje. Deputetja e vetëvendosjes Donika Kadaj tha se ky rast është i montuar politikisht dhe kërkojnë reagime zyrtare nga Tirana dhe Prishtina. Protestës i janë bashkuar dhe grupi tifozëve Plisat, si dhe organizata studentore.